Bismillahirrahmanirrahim. Allahu t'i takon falëndërime, ndërsa salati dhe selami janë për të dërguar në ti Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallem. Në ndëruar shikua se selamu aleykum wa rahmetullah, jemi në muaj në bekuar të Ramazanit, jemi në muaj në dhe në kohën cilën e ka ndodh një prej gjanëve cilat e ka pas në ndikimin më të madhë në ndryshimin e rrjedhës së jetës njerëzore. Përshkak se në këtë muaj ka zbrit Kurani fa madhë. Fjala Allahut fuqiplotë, dhe shpallje e fundit. E si shpallje e fundit, Kurani mës tjera që ka edhe karakterin e, e originalitetit të garantuar, po gjithashtu e ka edhe karakterin e universalitetit, për arsye se shumë e logikshme, deri sa nuk ka shpallje tjetër, atër kjo e fundit, do të jetë pikrisht kësisoj. Mirë po, që ka ndodhe kur zbriti Kurani? Nëse i qasemi përgjigjes në këtë pyetje nga këndvashtrimi historik dhe bojmë krahasime si e thoni njerëzit dherën momentet e zbritjes së Kuranit. e si u ban ata pastaj pasi që Korani zbritja dhe filloj të ushtrojnë ndikimin e ti njetën e tyne, aty do të gjemë një përgjigje të mahnitëshme. Ndërsa ne të gjithë posasëresht duke qenë besimtarë, e se fjala e Allahut fuçi plot një mend ka ndikim të pamohueshëm në jetën njerëzore. Ë vet Allahu i madhruar nëpërmjet Kur'anit i, i ka nxitur njerëzit të mendojnë të thellohen në të kujtuarit e begatisë së zbritjes së Kur'anit. Dhe Allahu i madhruar thot: "O kurru ni'mat Allah aleikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Dhe kujtojë një begatit e Allahot që i dha, i lëshoj për ju, u begatoj me to. Kujtojë një kohën kër ju ishit armisht të njëri tjetrit, ndërsa Allahu u apajtoj zemrat dhe me mirësin e ti ju u botë vëlezër. Vetëm në këtë aspekt po analizuam, po soditëm, do të avrem se qëfar ndikimit madhë luajti Kur'anin në pajtimin e atyre e, zemrave cilat ishin skajshmërisht të armisuara. Për një gjë banale, skajshmërisht të thjesht, ndizëshin luftërat cilat të zgjatnin me vite dhe me dekada. Për një deve, luftonin fiset në dërmjet vete për 20 vite të gjata. Shkaktojshin viktimat të shumëta dhe akoma pa umbyllur mirë plagët, ata fillonin do një luft tjetër dhe të re. Me zbritjene Kur'anit, ata njerës të armisuar, ata njerës të përqar e të shka përderdhur, u bën vlezër ndërmjet vete me kuptimin e plot të fjales. Edhe ata cilve u drejtojtë Allahu i madhruar me këto fjale, por edhe gjithë tjerëve cilët pastaj me ndryshimin e rëthanave, u vlazëruan si rjedhoj e nevojës e cila u paracit me rastin e emigrimit të, të tërguarit sallallahu aleyhi wasallem dhe muslimanëve me kas në Medinë. Ata u bënë vlezër në një nivel jashtë të zakonisht të avancuar të fjales, përshka këse ndanë me zvete gjithdo gjotë që kishin edhe asnjani për e tyre absolutisht nuk nëndjen të keqardhje pse gjysmën e pasuris ose gjysmën e shtëpis ose ati që kishte ndanë të me vlajnë e vetë moha gjer. Në të vërtit, ndryshimet ishin në të gjitha rafshet, edhe në rafshet individuale, edhe në ato kolektive të këtë gjithë ndodhënjën një shembul interesant e kemi të Omeri, radi an, i cili me ndikimin e Kur'anit u bo njeri i madhë, u bo njeri i papërsërit shumë në historinë e lavdishme të islamit. Ama, atë ditë kur ndryshoj Omeri, ishte njisë për të bo një punë shumë të shëmtuar. A ishte njisur për të vra pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. E takon dikosh, edhe dëshiron të tashmang nga e synim, realisht ishte vullneti i Zotit, a i cilë dojtë të realizohi dhe të jetësohi, dhe Omeri e, u i shmang rrugës që ishte njës të kërkonte të të dërguarin, shkoj të familja vetë, respektivisht të motra dhe dhëndri vetë, aty pati një takim të shpejt me disa nga fjalët e Allahut fuqiplot dhe ato fjalët e Allahut nga surja taha, e Taha ushtruan atë që ndikim të Omeri sa që ndryshoj qënësisht. Edhe këtë ndryshim e hasim jo vetëm të omeri, por të një pjesë shumë e madhe e sahabeve, të cilët ishin dëshmitar të zbritjës e Kur'anit, po ishin një kosisht edhe protagonist të ndikimit të Kur'anit në jetën e tyre. Për ndryshe, komplet atmosfera e cilën mbretran të atë botë në jetën e tyre, ishte atmosferë në cilën Koranit i ishte hapur rrugë, i ishte lehtësuar kalimë, deri të zemrat e njerëzve, deri të mendjet e tyre, deri të veprimtarit e tyre dhe Kur'ani gjithmon e, e ban punën e vetë. Kur'ani në vazhdimësi gëdhen të në mendjet e tyre dhe në zemrat e tyre e përmendin disa nga trint e sahabeve, thot ishim djelmosha të rinjë të cilët qëndronim afer pejgamberit sallallahu aleyhi ve dhe msonim prej ti. Thot ne e mësuam imanin e mësuam besimin, pra u mësuam si të besojmë, para se si ta mësojmë Kur'anin. Dhe në momentin që imani e, zuri vend në zemrat tona, ne filluam të mësojmë pastaj Kur'anin, e Kur'ani u të ndikim në gjendin e zemrave tona dhe nashtohej imani akoma më tepër. Pra, gëvendeshin me zbritjen edhe me mësimin edhe me aplikimin a jetëve të reja që, që zbrisrin atë botë. E si të mos ndodhë të kjo, kur ata shembulin më të përkryer, ma dje dhe më konkret të kapshëm e të kuptueshëm, e kishin pran vetës, bashkjetonin me te, e a ishte i dërguari Allahut Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, i cili e, në mënyrën më konkrete i përkëthën të mësimit kuranore në praktikën dhe në përditëshmërin e ti, dhe ata njerëz të bekuar që ishin sahabet e ti, ata, edhe e përjetoni zbritjen e fjalëve të Allahut fuqi plot. Frymzoheshin dhe inspiroheshin prej tyre, por edhe e shehnin me syt e ballit jetësimin e aty në mësimeve të Allahut fuqi plot në praktikën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pikërisht kjo ishte ajo përgjigjja të cilën e dha nëna e besimtarëve Aisha radhiyallahu anha kur e pyetën ose kur i kërkuan tua përshkruaj sjelljen e dërguarit sallallahu alaihi wasallam ajo u tha ka në khullu ka hu el Kur'an. Sjeli si e dërguarit sallallahu alaihi sallam ishte Kur'ani. Pra nëse dhëndë një është me Kur'anin, shifë qëfarve pranë pe i gambejt, sallallahu alaihi sallam. Po nëse dëshiron të një me dërguarin sallallahu alaihi sallam, shifë se qëfar shkruan në Kur'an, edhe këtu do e shohë se si funksionan Kur'ani në praktikën e një modeli të cilin e ka promovuar Allahu i madhruar për njerëzimin الله يروي الذكوف بكوار والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.